Lulzim Basha në djenin time, mund të ketë doj tjetër, për shqiptari vetëm, që ka marë pjesë në hetimin e Miloševićit, ka kontribuar në hetimin e Miloševićit. Dhe këtu, naturisht, Vučić, që ishte Gebelsi i Miloševićit, ka një rrejtje patologjike ndaj Lulzim Bashës. Dhe Edi Rama, krejtësisht me gojën e Vučić. Lulzim Basha, ka edhe njëre theksoj, që ta din shqiptar, është shqiptari në djenin time i veti, po mund të këndoj tjetër, së mund të them, po, por që ka marë pjesë direkt në mbledhjen dhe formulimin e proveve dhe dokumentave për dosjen e kasapit të Ballkanit.